Mirëmbrëma. Të nderuar zonja e zotërinj, mirëmbrëma. Sot ka kaluar në parlament një nga ligjet më të rëndësishme të vitit. E kam fjalën për projekt buxhetin e vitit 2013, mes debateve siç pritej, majoranca kryeministri e ka cilësuar si buxhetin e shekullit, ndërsa opozita si buxhetin që na shton borxhet. Do të flas në fakt për ekonominë, për buxhetin, për privatizimet, për një nga sektorët më të rëndësishëm të 2013-s, pavarësisht se do të jetë i mbushur edhe me polemika për shkak të zgjedhjeve parlamentare, me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e ekonomisë, energjetikës dhe tregtisë Edmond Haxhinasto. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Për ministrin tuaj ishte buxheti i shekullit apo buxhet që na shton mielin hua? Siç thot opozita. Po, për ministrinë e ekonomisë ishte një buxhet i cili arrin të realizojë prioritetet e saj, veçanërisht në drejtim të rritjes prodhimit vendas, të kontributit që jep ekonomia në rritjen e qëndrueshme të vendit, në drejtim të punësimit, në drejtim të rritjes së volumit të tregtisë, veçanërisht të rritjes së eksporteve, dhe me këtë është shumë ngushtë e lidhur dhe rritja e konkurrueshmërisë, për cilën ka projekte specifike. Gjithashtu do të realizojë edhe disa objektiva që kemi në fushën e rritjes së prodhimit energjetik në vend, disa reforma që kemi në fushën e sektorit minerar, por edhe detyra tjera, objektiva tjera që ne kemi. Më i mirë se një vit më parë? Se viti i shkuar apo më i keq? Unë do të thoja që ky është një buxhet më i vogël, por nuk ka prekur substancën e atyre objektivave që ministria synon të realizojë. Pra, nëse do shihet si vlerë, më thonë si vlerë absolute, ka një rialokim, do të thoja, të resurseve të kësaj ministrie, duke shkurtuar disa shpenzime dhe duke i rialokuar ato në projekte, në realizimin e, siç e përmenda, të vetë substancës së atyre aktiviteteve të cilat gjenerojnë rritje ekonomike. Dhe mendoj se fjala kyçe dhe raporti ose pika kryesore e referencës për çdo vlerësim edhe të këtij buxheti është se sa arrin ky buxhet të realizojë një rritje ekonomike. Pasi rritja ekonomike, jo vetëm që është rruga e vetme për të dalë nga, do të thoja, nga situata që ka presion të jashtëzakonshme të krizës së gjatë që ekziston tashmë, që dihet në Europë, në vendet e qinje, por dhe për një objektiv tjetër, për të cilin edhe Ministria e Ekonomisë, po edhe si forcë politike që përfaqësoj, e kemi shumë parësore, që është punësimi, garantimi i punësimit. Pa rritje ekonomike, pa rritje të degëve të ekonomisë në volumin e tyre të përgjithshëm, por edhe pa rritje të bizneseve të reja dhe konkretisht programet që ne kemi në Ministrinë e Ekonomisë e realizojnë këtë gjë, parashikohen që gjatë vitit tashmë të hapen rreth 13.000 biznese të reja me lehtësirat e ndryshme dhe incentivat e ndryshme, nuk mund të ketë pra punësim ashtu siç e dëshirojmë. Dhe mendoj se në thelbin e tij ky buxhet i realizon ato objektiva që ne kemi. Më lejoni të marrim me radhë të gjitha pikat e zërat që sapo përmendët, që nga tregtia, investimet, vendet e reja të punës që do hapen, bizneset e të gjitha këto me radhë. Po tani pak me atë që besoj se është interesi i publikut, me Çezin. Një problem i madh për të gjithë, për qytetarët, besoj edhe për qeverinë, edhe për ministrinë tuaj, e cila ka marrëdhënien direkte me Çezin. Çfarë po ndodh me kompaninë, zoti Haxhinasto? Tashmë dihet, nuk është ndonjë sekret që performanca e Çezit ka qenë shumë problematike. Kjo kompani nuk ka arritur të realizojë ato objektiva që ka pasur për sa i takon investimeve, për sa i takon reduktimit të humbjeve në rrjet, për sa i takon detyrimit shumë të rëndësishëm të importimit të energjisë për të plotësuar këto humbje, dhe problemet janë akumuluar, kanë ardhur në një fazë të tillë që janë krejtësisht e patolerueshme më. Kjo gjë është bërë e ditur. Fakti është që kompania Çez, më thënë kompania korporata Çez,
ka rishikuar dhe strategjinë e saj, jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjitha vendet e tjera, përveç vendeve fqinje të Çekisë, të Republikës Çeke, është përqendruar në burimet e tjera të energjisë, siç është energjia nukleare, dhe operacionet të tilla, si Shqipëria, siç mund të jetë në një vend tjetër i Ballkanit, nuk janë më në interesin parësor të kësaj kompanie. Pra kemi dalë ne nga fokusi i ÇEZ, jo se ata gjetën probleme në Shqipëri. Unë i thash të dyja, i përmenda të dyja. Përmenda një performancë problematike kësaj kompanie, një performancë me tregues jashtëzakonisht shumë negativ në rënje të vazhdueshme si rezultati i performancës së dobët, por përmenda edhe faktin tjetër që vetë kjo kompani, korporata e ÇEZ, pra që është kompania MAM, ka bërë riorientuar prioritetet e saj, duke u fokusuar në çështjet e tjera dhe jo në menaxhimin e operacioneve të shpërndarjes. Zoti Ministër, ÇEZ pretendon se janë autoritetet kompetente ere dhe kontrata që nuk kanë respektuar deklaratën rregullatore për rishikimin e humbjeve dhe janë duke punuar në kushte jashtë standardeve në Shqipëri. Nga njëra anë ju thoni që ata nuk kanë performuar sikur qeveria shqiptare ka dëshiruar, ndërkohë që ÇEZ fajson palën me të cilën i është dashur të bashkëpunojë në këtë blerje që bëri në Shqipëri. Si ta gjejnë të vërtetën? Kjo çështje ka dy mënyra për të trajtuar. Njëra është për të diskutuar në një proces negociatash që ne kemi filluar me ta, secila palë ngre pretendimet. Fatmirësisht, po jo për kontekstin ku ndodhet performanca e kompanisë, fatmirësisht për atë që rezulton nga analiza e të gjithë dokumentave, nga analiza e të gjithë detyrimeve ligjore që ne konstatojmë, shikojmë se kjo kompani ka pasur një performancë jashtëzakonisht shumë të ulët. Krahasuar me detyrimet. Kjo është mënyra e parë. Çfarë po negocioni? Ju thatë që po negocioni. Çfarë po negocioni? Dhe kush po negocion? Atë po ju shpjegoj. Është kompania MAM apo kompania këtu në Shqipëri që po bën negociatet? Është për të shkuar në gjyq, për të shkuar në arbitrazh. Tani ne jemi në fazë negociatash, ju thash, është ngritur një ekip i cili kryesohet nga unë. Janë përfaqësues institucionet e tjera të vendit, të Ministrisë së Financave, por edhe të Ministrisë së Ekonomisë, të Keshit, të OST-s, që është shpërndarja, transmetimi i energjisë, dhe të disa institucioneve tjera shqiptare, të cilat janë duke përcaktuar rrugët, mënyrat e zgjidhjes së kësaj situate. Keni një afat kur do të keni një përfundim? Shumë shpejt. Afati është që ne kemi shprehur gatishmërinë që brenda këtij viti ne të konkludojmë për mënyrën e zgjidhjes së kësaj situate. Unë shpresoj se brenda kësaj periudhe ne do të arrijmë të marrim drejtimin më optimal që do të jetë në shërbim të tregut vendas, në shërbim të konsumatorëve shqiptarë. Cilat janë opsionet në tavolinë që po negocioni për të arritur në këtë përfundim që të merret një vendim final? Tani këto nuk mund të jenë, sigurisht nuk mund të thuhet gjithçka publikisht, pasi procesi ruan edhe një dimension konfidencial. Është largimi i ÇEZ-it një nga këto opsione? Kjo është shprehur shumë qartë prej tyre. Nuk ka nevojë, nuk po them në sekret, por mënyra se si do të realizohet kjo. Dhe me çfarë faturë financiare. Po punohet për ikjen e ÇEZ, po negociohet për mënyrën se si do të largohet. Kjo është një nga opsionet. Është një nga opsionet. Megjithatë, përveç opsioneve dhe sigurisht unë besoj dhe kostumin e ministrit dhe të zyrtarit sot ndoshta shumë detaje është e vështirë dalin, por ajo që i shqetëson të gjithë është lajmet që kanë dalë në media. Frika se temperaturat janë ulur, do kemi një krizë energjetike, po apo jo? Kjo është një përgjigje që besoj Ministri i Energjetikës i detyrohet sot teleshikuesve që ta dinë, sidomos nisur nga fakti kur Kesh ka deklaruar se nuk ka më fonde të blejë energji. Fonde me cilat është subvencionuar nga qeveria shqiptare, meqense ÇEZ nuk mundej më të blinte dhe i ka bërë thirrje ÇEZ-it që të blejë. ÇEZ është në këtë fazë që ju po thoni, po negocioni praktikisht largimin. Do kemi drita ndihmër? Absolutisht po. Është një shërbim shumë etik që qeveria i garanton qytetarëve të këtij vendi. Ajo që ka ndodhur me Keshin është që vërtet ka plotësuar të gjithë nevojën e parealizuar nga ana e ÇEZ-it për importimin e energjisë elektrike, për të mbuluar humbjet. Dhe
fatmirësisht nuk është se Qezi është lënë, Keshi është lënë të vazhdoj vërmëtarin pavarësisht nga një ndihmë e vazhdueshme e qeverisë, ka pasur një ndihmë të vazhdueshme nga ana e qeverisë, janë dhënë garancitë përkatëse për kreditë që janë marrë, do të vazhdojnë të jepen të tilla, ka programe mbështetje dhe stabilizimi të gjithë sistemit tonë energjetik, me Bankën Botërore, me donatorë të tjerë. Pra do merren kredite të tjera nga kesh që të blejë energjinë e nevojshme, që do duhet? Nëse është e nevojshme, kjo do të realizohet, pa diskutim. Por, po them që ka dhe programe tjera donatorësh me qëllim që ky sektor të stabilizohet, të kthehet në normalitetin e tij. Sigurisht që shikojmë që edhe niveli i hidrocentraleve po rritet çdo ditë, edhe kjo është një shenjë mirë që situata do të shkojë drejt normalizimit. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që me çez apo pa çez shpërndarje, furnizimi vazhdon njësoj, detyrimet e qytetarëve vazhdojnë njësoj, por unë mund të them edhe këtë që ne do të hedhim hapa drejt një menaxhimi dhe efikasiteti shumë më të madh se aktuali i asaj që po bën kompania ÇEZ shpërndarje. Që do të thotë qeveria shqiptare? Qeveria shqiptare do ta marrë në menaxhim. Të gjithë institucionet që kanë detyrimin për të administruar situata të tilla do të realizojnë detyrimet ligjore që kanë. Dhe e rëndësishmja është pikërisht kjo që po them, që me ÇEZ shpërndarje apo pa ÇEZ shpërndarje, sistemi i shpërndarjes në Shqipëri do të vazhdojë të ruajë një tendencë përmirësimi. Zoti ministër, po derisa ne ishim kaq të aftë ta bënim vetë këtë, pse i privatizuam ÇEZ-in? 3 vite më herët, duke e trumbetuar si një nga sukseset më të mëdha të kësaj qeverie. Sigurisht që kur merret një vendim për privatizimin e një sektori strategjik, mendohet se administrimi nga ana e një korporate të rëndësishme në Europë, ÇEZ është një nga korporatat më të rëndësishme të Europës, do të jetë efikas, do të ketë mundësi për investime, do të ketë mundësi për të rritur performancën dhe kështu edhe për të garantuar një shërbim edhe më cilësor qytetarëve. Kjo nuk ndodhi dhe sigurisht ne nuk mund të qëndrojmë më tej indiferent për sa ka ndodhur dhe për sa duhet bërë. Ka një tjetër lajm që ndodhi sot, në fakt një vendim i erës, ndoshta i pritshëm për ju, por mbase lajm që tingëlloni mirë për audiencën, vendimi për të mos rritur çmimin e energjisë, të paktën deri në qershor të 2013-s. Duket në fakt si muaj elektoral, se qëllon me zgjedhjet, po mund të jetë një zgjidhje që mbase s'ka lidhje vërtet me zgjedhjet. Por e vërteta është, a është ky lajm i mirë për konsumatorin, apo edhe për sistemin, a duhet rritur çmimin në të vërtetë? Ka qenë një kërkesë e ÇEZ-it kjo, që nuk është mundësuar nga era. ÇEZ-it janë plotësuar kërkesat që ka bërë. Ju mund ta dini që në muajin qershor është arritur edhe një marrëveshje shumë e rëndësishme me ÇEZ për sa i takon uljes së çmimit së energjisë që për ato që blinte nga keshi dhe njohja e borxhit të keq që ishte në atë kohë, pra atë periudhës para privatizimit. Qeveria shqiptare i realizoi të dyja këto dhe ishte ÇEZ në fakt që u tërhoq nga kjo marrëveshje, e cila do të fillonte, do të hapte, si thosh, një faqe të re të bilancit të vëmëtarisë së kësaj kompanie. Kështu që duhet të them, qeveria nuk njohu borxhin e bërë nga kompania ndërkombëtare, kompania e tretë, pala që u kontraktuar për të nxjerrë humbjet. Jo, as pak, ishte një marrëveshje që u realizua dhe u ra dakord nga palët në tavolinë, por pastaj nuk u ekzekutua më pas nga u tërhoq kompania ÇEZ nga realizimi i saj. Duhet të them që ruajtja nuk është momenti që unë bëj një analizë të çmimit edhe në kuptimin politik, pa diskutim them që ruajtja e këtij niveli çmimi është shumë gjë e mirë që bëhet për konsumatorët shqiptar. Por në funksion të administrimit dhe të eficiencës së gjithë sistemit, pasi sigurisht janë konsumatorët, janë bizneset, përmirësimi i efikasitetit duhet të realizohet në fakt për gjithë sistemin energjetik. Kjo është një çështje që do ta diskutojnë, do ta analizojnë ato institucione që janë përgjegjëse për këtë çështje. Kam edhe 2 pyetje tjera për ÇEZ-in, se në fakt kam shumë pyetje të tjera dhe nuk dua të humbas kohën në dispozicion, zoti ministër. Për çfarë ishte nevojshme ai vendimi i erës të hiqë licenca ÇEZ, ndërkohë që në fakt kjo kompania çeke është aksioner
i 76% të aksioneve të kompanisë, ka blerë me vlerën 102 milion euro. Çfarë kuptimi ka të hiqet licenca dhe si do të jetë kjo zgjidhja që ju po negocioni, duke pasur parasysh që kjo kompani është pronare e ÇEZ, shpërndarja? Pra, kjo është pjesë e negociatave që ne jemi duke bërë me ata. Ere pavarësisht nga negociatat, ka ligjin që duhet të zbatojë dhe në bazë të ligjit, në qoftë se një kompani, qoftë ajo e licencuar, qoftë ajo që është e vetme në treg, por që nuk realizon detyrimet që ka në bazë të deklaratës rregullatore, atëherë, duke ndjekur të gjithë procedurat, duke bërë njoftimet sipas ligjit dhe duke mos reaguar për përmirësimin e performancës së saj, sigurisht arrin në një pikë që licenca hiqet. Dhe ky nuk është fundi botës, e përsërita. Pavarësisht nëse këtë licencë ka ÇEZ, shpërndarje, apo ndonjë entitet tjetër, ndonjë kompani tjetër me këtë emër, e rëndësishme është që furnizimi me energji elektrike të vazhdojë siç është. Unë do të thoja në mënyrë të padiskutueshme me përmirësim të performancës aktuale. Fakti që kompania e kishte monopol, në fakt shpërndarja nuk është përgjegjësi e kompanisë, është përgjegjësi e rregulatorëve dhe e qeverisë që e kishin lënë situatën monopole, apo jo? Apo dhe për këtë ka përgjegjësi ÇEZ? Ky ka qenë modeli i tregut. Ky ka qenë tregu ku mor vendimin nga ana kompanisë ÇEZ për të futur. Ky ka qenë produkti dhe skema të gjithë sistemit ton rregullator për sa i takon këtij sektori. Ka shanse ta fitojë Shqipëria gjyqin në gjykatën e arbitrazhit nëse arrihet deri atje për garancinë për 60 milion dollarësh që shteti shqiptar përmes Bankës Botërore i ka lënë në dispozicion kompanisë ÇEZ në rast se gjërat nuk shkonin siç duket nuk shkuan mirë? Edhe kjo është një çështje ligjore. Ajo garanci është vendosur aty për çështje shumë të precize, do të thoja, për raste shumë të qarta që kanë të bëjnë me performancën e kompanisë, që kanë të bëjnë me ndryshimin, do të thoja, me ndryshimin e sistemit rregullator, që ka të bëjnë me dëme që mund të krijoheshin kësaj kompanie, nga politikat apo nga modeli i tregut, gjë që nuk ka ndodhur, përkundrazi ka qenë një funksionim, do të thoja, në një kuadër ligjor normal i kësaj kompanie. Pastaj unë nuk paragjykoj. Unë jam optimist që po, por sigurisht është një gjykatë arbitrazhi do vendosin në fund fundit. Ministre Haxhinasto, prishja e kontratës me ÇEZ, sikur edhe mos të mbrim deri aty me gjithë gjasat që kjo të mos ndodh, duken vërtet të ulta në fakt, po edhe kaq sa ka ndodhur. A mendoni se ndikon në prishjen e imazhit të investimeve të huaja në Shqipëri një largim i një kompanie që është nga më të njohurat në Europë në sektorin energjetikës? As pak. Mund të them me garanci të plot, nga gjithë kontaktet që kemi me investitorët huaj, të cilët respektojnë detyrimet që kanë drejtëgut shqiptar, që respektojnë ligjin. Mund të them me garanci të plot, edhe nga kontaktet me shumë institucione ndërkombëtare, të cilat janë të angazhuar në sektorin energjetik në Shqipëri, rezulton që ky nuk është një rast i klimës së keqe të biznesit, ky është një rast i pastër i performancës së dobët në një kompanie. Dhe këtë do ta besojnë dhe kompanitë e huaja ndërkombëtare që kanë interes të investojnë në Shqipëri. Nuk është çështje gjykimi subjektiv, kjo është një çështje faktuale. Jo, diskredincialeve të shtetit shqiptar dhe të ÇEZ-it. Këtë do besojnë investitorët e huaj. Realitetin. Dhe realiteti është i ndryshëm. Ka kompani që kanë shprehur interes për të afruar, për të marrë shpërndarjen? Në rast ne nuk kemi paraqitur një situatë të tillë ku të kërkojmë ofrimin e kompanive të tjera. Ju thash që jemi një proces negociatash dhe përcaktimi se si do të ecin këto negociata sigurisht do vi në raundet e tjera. Nuk ka emra, ato që kanë dalë në media janë spekulime mediatike. Unë nuk kam dëgjuar ndonjë, nëse keni dëgjuar. Kam dëgjuar, por meqense ju nuk i keni dëgjuar, po i lë aty në faqet e gazetave. Dhe për ta mbyllur këtë pjesë të parë të intervistës, zoti ministër, flitet shumë për energjetikën, për sfidat e energjetikës, për pasuritë ujore që ne kemi, që është një nga gjërat që na ka bekuar në fakt edhe natyra, për burimet alternative të energjisë, për hidrocentrale, për licenca, për hidrocentrale që s'ekzistojnë sepse nuk kanë para për financime, për 4 hidrocentrale që doni t'i privatizoni, por nuk po i privatizoni dot sepse s'keni ofertues që t'i blejnë. Si është e vërteta? E vërteta është shumë ndryshe nga sa thatë ju. Ka një dinamik shumë pozitive në ndërtimin e heceve, siç e thatë ju dhe ishit shumë e saktë, është një nga pasuritë më të mëdha natyrore ka Shqipëria, që duhet shfrytzuar jo vetëm për
gjenerimin e energjisë, por duhet të vendosur në mënyrë të padiskutueshme një përqasje integruar në këtë pasuri të madhe. Për energji, për bujqësi, për shërbim për qytetarët dhe duke ruajtur gjithashtu mjedisin. Ka pra thash një dinamik shumë pozitive, vetëm brenda këtij viti do të përfundojnë rreth 50 hece. Pra parat i ekzistojnë. Do të thoja që ka rreth 360 hece të ndryshme që janë në 130 kontrata koncesionare. Një pjesë e tyre janë përfunduar, mbi 60 janë përfunduar. Pra vazhdojnë në mënyrë, do të thoja, të vazhdueshme të përfundohen, të inaugurohen dhe shumë shpejt do të ketë inaugurime të disa prej tyre. Të gjithë këto në mënyrë të integruar arrin në një kapacitet të instaluar të rreth 1500 mega, që është një sasi jashtëzakonisht shumë serioze për sa i takon gjenerimin e energjisë nga uji. Janë dhe projekte të tjera shumë të rëndësishme, siç është ai i Vjosës, që shumë shpejt do të konkludohet për mënyrën e zgjidhjes teknike të ndërtimit të tij, apo hidrocentrali i Skavicës, është gjithashtu hidrocentrali që në publiku e njeh si hidrocentrali i Banjës, që do ketë dhe ai një kapacitet mbi 150 mega. Të gjitha këto kontribute do të sjellin një situatë, do të thoja, krejtësisht tjetër në sistemin tonë energjetik, do të ulin nevojën për importe dhe do të bëjnë Shqipërinë në pozicion dhe vendosin Shqipërinë në pozicion për eksporte. Përmend këtu. Të vijë ajo ditë dhe besoj do gëzojmë gjithë së bashku. Pa diskutim, unë thash që këto hidrocentrale, këto vepra që unë jam duke përmendur, janë në proces të realizimit, në proces projektimi, në proces realizimi. Janë mbi 2 miliard, do të thoja, euro që ta bëjë të kuptueshme, të cilat do të investohen në këto projekte. Mund të them që jemi duke punuar gjithashtu edhe për gjenerimin nga burime tjera energjie, siç është gazi, siç janë hidrokarburet. Është në fazë përfundimi teci i Vlorës, i cili gjithashtu do të jetë shumë i rëndësishëm, do të rrisë pavarësinë tonë në gjenerimin e energjisë. Jemi në rrugë të mbarë për projektin e TAP, që do sjellë energji, do sjellë gaz në Shqipëri. Po ky nuk varet nga ne, TAP-i nuk varet. Gjithashtu, po varet dhe nga ne, pa diskutim, dhe ne jemi duke punuar shumë fort që ky projekt realizohet me marrëveshjet që po bëjmë, me lobimin që po bëjmë, dhe e shikoj mundësinë e gjenerimit të këtij sektori, mundësinë e këtij sektori të ardhmen jashtëzakonisht shumë optimiste dhe shumë pozitive, gjë që do të ndikojë në fundit për garantimin e furnizimit me energji të lirë për qytetarët e vendit. Do të vazhdoni të nxjerrni sërish në privatizim 4 hecet për cilët nuk kanë funksionuar? Pa diskutim, në datën 21 dhjetor do të jetë përpjekja tjetër, ankandi tjetër për privatizimin e heceve, të Bistrisë 1, Bistrisë 2 dhe Ul Shkopetit. Ne kemi bërë më të hapura termat e referencës për kemi ulur cilësinë dhe kriteret. Cilësinë, çfarë do thotë kjo? Dhe kompanive që do konkurrojnë që as pak. Kemi hequr një provizion i cili mendoj se është jo shumë logjik që një kompani që do të privatizojë një hec duhet të kishte për shembull vite të tëra, dekada të tëra në fushën e energjisë. Po kjo nuk ndodh. Kjo është njësoj sikur të thuash një kompani siç është për shembull kompania Warren Buffett, që është kompania me aksione që menaxhon portofolin më të madh në botë në fushën e investimit, ti thua që jo, ti nuk do vish të privatizosh hecin e Bistricës sepse ti nuk je marrë me energjinë gjatë tyre 2 dekadave të fundit. Kjo është nonsens. Pasi ai që ka paratë sigurisht që kur investon do të garantojë, do të gjejë menaxhuesin më të mirë të mundshëm që ekziston, pasi do t'i kthehet investimi. Pra dhe eksperjenca është e rëndësishme. Eksperiencën e kanë ato që menaxhojnë atë projekt dhe jo ato që japin paratë. Ato që japin paratë bëjmë vlerësimin e fizibilitetit, bëjmë vlerësimin e riskut dhe gjëra të tjera të ngjashme. Por ne duhet të jemi realist, duhet të adoptojmë skema moderne për sa i takon privatizimit, ofrimit të investitorëve
dhe nuk duhet bim pre e disa stereotipeve shumë të vjetra për sa i takon tërheqjes së këtyre investimeve. Thjesht për të shmangur rastin si Qezi, si shtatë ju që nuk ishin serioze. Dhe do të thoja në gjithashtu edhe një zhvillim tjetër pozitiv që ka të bëjë me prezimin e këtyre heceve, është ajo për mundësinë e shitjes së gjithë kësaj energjie tek keshi, në rastin konkret, pra që do të jetë një incentiv tjetër që investitorët e mundshëm të vinë dhe të kanë të garantuar tregun. Po do të shkojmë publicitet, do të rikthehemi më njëherë më pas, pasi do t'ju pyes për Alpetrolin. Çfarë po ndodh? U privatizua jo? Pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të intervistës me Ministrin e Ekonomisë, Energjetikës dhe Tregtisë, të gjitha fushat të rëndësishme, do të thoja, sidomos në vite krizash. Por tani sa aty ku i informova teleshikuesit pak më parë, zotë ministër, para se të shkonin publicitet, Alpetroli, një kompani shumë e rëndësishme që doli në shitje, një tender që pat një renditje të kompanive që shprehan interes, një kompani e deklaruar si amerikane, fillimisht Vetro, ofroi 850 milion euro. Kaloi muaji i parë i afatit të negociatave, u kërkua një muaj i dytë shtyrje, ka përfunduar dhe muaji i dytë, por nuk dim çfarë ka ndodhur me Alpetrolin. Mund të na e thoni? Ka ndodhur që Komisioni i Përkatës ka realizuar detyrimin e vet ligjor, ka ezauruar të gjithë komunikimin e mundshëm me kompanitë pjesëmarrëse, ka vlerësuar atë që u konkludua si nga Këshilli i Ministrave si kompani fituese, si bidi ose si oferta fituese, ka vazhduar negociatat për këtë çështje dhe është në momentin e përgatitjes së raportit përfundimtar të vlerësimit që i ka bërë kësaj oferte. Po afati ka kaluar ndërkohë. Kishte një afat një muaj të shtyr? Afati nuk u shtyr, afati ka qenë krejtësisht në përputhje me termat e referencës së këtij procesi, i cila i jepte të drejtën se cilave nga palëve të kishin të kërkonin një shtyre 30 ditore. Dhe kjo ka ndodhur. Ka ndonjë arsye pse po vonohen, pse po zgjasin atëherë për ta bërë në termin tuaj negociatat, pala interesuar, kompania ka ngritur pretendime se nuk ka pronësi të tokës së aseteve që qeveria shqiptare i ka reklamuar në atë çfarë ajo po merr në zotrim me këtë blerje. Si është e vërteta? Sigurisht edhe për sqarimin e këtyre çështjeve ka vazhduar procesi i negociatave. Në asnjë moment nuk është thënë që toka do të blihet. Kjo është një kontratë koncesionare në thelbin e saj, nuk është një kontratë. Pak më vonë regjia, të lutem, se janë më vonë ato, po. Jo në kontratë blerje, por edhe për këtë çështje po them përgjigjja është dhënë në mënyrën më të qartë dhe më ligjore ndaj pretenduesve. Pra toka nuk do të ketë drejt, kurdo që ta marrë kompaninë do të jetë në përdorim. Sigurisht. Po si do të punojnë ata që do ta marrin në pronësi Alpetrolin, nëse nuk kanë pronësi mbi tokën, nuk kanë të drejta mbi tokën, mund të vi dikush fshatari të hyjë. Kanë të drejtën e përdorimit. Po çfarë garanton shteti shqiptar? Po si ato janë gjëra shumë të qarta, janë gjëra shumë ligjore. Do të pronësia e tokës do të thonë që ti pastaj kjo do thotë tjetërsim pronësie. Dhe ky nuk është procesi që ndodh me Alpetrolin. Atëherë pse kontrolli i lartë i shtetit kur ka bërë një kontroll për kompaninë Alpetrol ka vërtetur mjaft probleme, fakt 4 shkelje ligjore ka numëruar në raportin e auditimit. Mbi tyre ka propozuar dhe disa kallëzime penale për pafuqishmëri të metes dhe drejtuesve të Alpetrol thotë në zbatimin e marrëveshjeve të hidrokarbureve, ka vëren gjithashtu se ka në fakt me tabelë të shikuesit po i ndjekin numrin e objekteve që janë të regjistruara, por që vetëm një pjesë e vogël e tyre 35% për shembull kanë dokumenta pronësie, ose për puset e naftës nga 5480 puse nafte dhe gazi në inventar, me dokumenta pronësie janë vetëm 19%, ndërsa pa dokumenta pronësie janë 4439. Pra rreth 80% janë pa dokumenta. Çfarë do të thotë kjo problematik? Dhe a mos keni nxjerrë në shitje një kompani problematike dhe prandaj nuk Jo, absolutisht. Do të thoja se një problematikë e tillë është trajtuar në mënyrën më profesionale nga ekipi i caktuar për këtë çështje. Këto dokumenta në tërësinë e tyre janë paraqitur, ashtu sipas kërkesave ligjore për procesin e privatizimit. Mund të them gjithashtu se asaj që i referoheni ju për mungesën e performancës nga ana e metes dhe kontrollit saj, në raport nëse do të shikoni të gjithë paragrafin, flitet për sa i takon planeve
të integruara të zhvillimit për sa i takon këtyre kompanive, dhe fakti është që Mete është duke i parë këto plane në mënyrë shumë skrupuloze, në mënyrë shumë profesionale dhe sigurisht që në diskutim dhe në komunikim të plot me kompanitë që operojnë në këtë sektor, dhe kjo ka sjellë që ajo vretje që është para disa viteve të mos ekzistojë më për sa i takon pikërisht pra këtyre planeve zhvillimore. Borxhet që kishte Alpetrol dhe kompanive janë reflektuar në paketën që i ofruat atyre që e blen Alpetrolin? Borxhet nga disa kompani, shoh Bankers, Armo, që i ka borxhe Alpetrolit, Sherwood International. Pa diskutim që kjo është bërë një due diligence për kompaninë, janë përcaktuar detyrimet të cilat janë të qarta në procesin e privatizimit. Këtu nuk bëhet fjalë për këto detyrime, ato janë të qarta për të gjitha palët. Këtu bëhet fjalë për ekzekutimin e një, do të thoja, për një ofertë, për vlerësuar një ofertë, për të realizuar një kontratë me kompani që ka dhënë ofertën më të mirë, dhe jemi pikërisht pra në fazën konkluzive të këtij procesi. Unë do të thoya që ditën e hënë do të ketë një konferencë shtypje, besoj, nga komisioni, që përgatit raportin në bashkëpunim të ngushtë me kompaninë Patton & Box, e cila është konsulenca e këtij procesi, një kompani shumë e specializuar në këtë lloj kontratash. Tani që flasim, nuk ka një vendim nga komisioni, është e pamundur të dimë se çfarë do thuhet. Besoj që ditën e hënë do të bëhet publike. Në rast se nuk arrihet një marrëveshje, nuk firmoset një kontratë me kompaninë që u rezultoi e para, pra Vetro, çfarë do të ndodhë me procesin? Do të vazhdojë të kërkohet një negocim me kompaninë që renditet e dyta, e treta, e kështu me radhë, apo do të ketë një tender nga e para si procedurë? Ashtu siç u bë që nga dita e parë e marrjes ofertave, do të thoja që ishte një veprim që s'ishte bërë ndonjëherë tjetër, besoj s'është parë ndonjëherë që të hap oferta të hapen përpara kamerave, pra në transparencë të plot përpara publikut. Ashtu do të vazhdojë edhe procesi. Unë nuk dua ta paragjykoj as pak kompaninë që ka dhënë ofertën më të mirë, që është në proces negocimi për kontratën, por teorikisht dhe sipas ligjit për privatizimin, në rast se kjo nuk realizohet, gjithmonë e them teorikisht, atëherë vazhdohet me ofertën e dytë më të mirë. Dhe i jepet kohë kompanisë së dytë fillojnë negociatat e kështu me radhë. Dhe mbas të dytës, sikur dhe dyta të ketë probleme, vazhdohet me të tretën? Kjo është si rend teorik, sigurisht, por janë edhe elemente të tjerë që merren në konsiderat, që është vlera absolute e ofertës së paraqitur, që sigurisht edhe kjo përbën një nga pikat kryesore të vendimmarrjes nëse vazhdohet procesi ose nuk vazhdohet procesi. Nëse në gjykimin e komisionit vlera e paraqitur ose oferta është shumë më poshtë vlerës së vërtet të Alpetrolit, atëherë procesi nuk vazhdon, po hidhet përsëri në ankand. Duke përfshirë dhe një konsulent të ri, një tender për konsulent të ri, apo konsulenti qëndron? Konsulenti ka bërë një punë të mirë, do thoja, përfitoi nga ky rast, por ky është një vendim që duhet marrë në momentin dhe kohën e dur. Përpara se të vazhdojmë me pyetje të tjera për procesin e privatizimit, jo vetëm të këtij rasti, jo vetëm të Alpetrolit, por në përgjithësi, a ishte reale shifra që morët nga kompania Vetro Energy, ju duk që është e mundur që Alpetrolit të stithte një interes kaq të madh, dhe a ka ndonjë lidhje kjo shifër me projektin e tapit që ju e përmendët pak më herët Gajselcit, që mendohet se do të kalojnë për Shqipëri? Unë do të thoja që po, në vlerësimin e argumentimit që është dhënë për një ofertë të tillë, por dhe në argumentimin e ofertave të dhëna nga kompanitë të tjera që kanë marrë pjesë në këtë proces, është parë që marrja në konsiderat ose mosmarrja e vlerës së tapit apo të tregut të gazit në Shqipëri ka krijuar ose ka detyruar kompanitë që të paraqesin një ofertë të ndryshme. Në rastin konkret, në dijenin time më të mirë, është marrë parasysh edhe tregu i gazit. Alpetroli ka një licencë për gazin, dhe sigurisht kjo përbën një potencial të jashtëzakonshëm. Vetë tregu i gazit në Shqipëri përbën një potencial të jashtëzakonshëm për Shqipërinë dhe për gjenerimin e aktivitetit ekonomik dhe të ardhurave. Do të ishim të shpejtuar të thonim që po dështon privatizimi i Alpetrolit? Po. Do të ishim të shpejtuar. Zoti ministër, si e shpjegoni faktin që në proceset e privatizimit në Shqipëri
Nuk përfshihen kompani prestigjioze, emra të njohur, ata që njihen si flagship të emrave të kompanive perëndimore, por ka vetëm biznesmen shqiptar që fshihen ose që dalin në garë bashkë me kompani me kredenciale deri diku të dyshimta apo të paktën të vëna në dyshim në media nga analistë të ndryshëm. Si shpjegoni këtë që emrat e rëndësishëm i mungojnë garave të tilla në Shqipëri? Do të thoja se spari që unë nuk shoh asgjë të keqe që biznesmenët shqiptarë të jenë të përfshirë në procesin e privatizimi. Mund të them që angazhimi i tyre në shumë raste ka sjellë sukses në performancën e kompanive ku ata janë të përfshirë. Vetë fakti që kompanitë shqiptare janë të suksesshme në vend dhe tashmë janë në ekspansion dhe jashtë. Dhe nëse do shikojmë edhe trendin e eksporteve shqiptare, mund të themi që ky trend rritje që kemi aktualisht është pikërisht rezultati i kësaj performance shumë të mirë të disa kompanive shqiptare. Së dyti mund të them që sigurisht kompanitë të caktuara, ato që i quheni flagship të sektorëve të caktuar, kërkojnë tregje të mëdha për të operuar. Tregu shqiptar është relativisht i vogël për to. Dhe rrjedhimisht mund të them se kompanitë që vinë, pavarësisht se nuk janë ato për masave që ju përmendni, të cilat gjithsesi janë prezente në tregun shqiptar. Ka kompani shumë prestigjioze që janë edhe nga sektori i hidrokarbureve, që janë prezent në tregun shqiptar, janë duke realizuar kërkime shumë të rëndësishme për naftën, për gazin, po edhe në sektor të tjerë. Pra, pavarësisht prej kësaj, ato kompani që vinë, rezultojnë që kanë një integritet të performancës së tyre, të menaxhimit të tyre dhe shpeshherë janë shumë të suksesshme. Ato që vinë dua të ndalem pak këtu sepse dua t'ju pyes sërish, dua të insistoj në fakt në këtë pikë. Ato që nuk vinë, mos ndoshta trëmben nga fakti që Shqipëria është renditur këtë vit sipas Transparency International dhe 113 në listën e 176 vendeve për indeksin e perceptimit të korrupsionit. Ndikim një insert shkurtër se ku është Shqipëria dhe do doja komentin tuaj. Transparency International e rendit Shqipërinë në vendin e 113 nga 176 vende në indeksin e perceptimit të korrupsionit për këtë vit, duke e zbritur me 15 vende krahasuar me një vit më parë. Shqipëria gjendet në shoqërinë e Etiopisë, Nigerisë dhe Guatemalës. Shqipëria shënon nivelin më negativ në perceptimin e korrupsionit, duke e renditur të fundit nga vendet e rajonit. Maqedonia është në vendin e 69. Bosnia-Hercegovina pozicionohet e 72-ta, Mali i Zi renditet i 75-ti, Serbia e 80-ta, Greqia e 94-ta dhe Kosova, shteti më i ri i Europës, është renditur e 106-ta, 8 pozicione më lart se një vit më parë. Të fundit edhe pas Kosovës, Bosnjës, Maqedonisë, Malit Zi, ndikon kjo në mosardhjen e investitorëve serioz që po flisnim pak më herët? Unë do të thoya që ai është një indikator i caktuar, është një organizatë, do të thoya, e respektuar, e cila ka bërë një fotografim të perceptimit, kjo është shumë e rëndësishme, një fotografim të perceptimit që ekziston për korrupsionin, i cili sigurisht që krijohet, perceptimi i cili krijohet nga faktorë të caktuar, nga situata ekonomike, nga problemet që mund të ketë një vend në një situatë, në një moment të caktuar. Po ne kemi korrupsion, zoti ministër. Unë nuk thash që s'kemi korrupsion. Dhe më thoni një vend të botës që nuk ka korrupsion. Jo, dakor, po flasim për rajonin, pastaj jemi të fundit në rajon edhe për nga perceptimi. Atë po përpiqem t'ju shpjegoj. Unë kam tendencën që të shikoj atë që është realizuar këto vite në drejtim të përmirësimit të treguesve të korrupsionit. Unë t'ju them edhe këtë. Në vitin 98, u ndërmor iniciativa më e gjerë ndonjëherë për ngushtimin e hapësirave ligjore për korrupsion në Shqipëri. Ishte një ushtrim shumë i rëndësishëm, u trajtuan me dhjetra ligje, me qëllim që hapësira për veprime korruptive të reduktohej sa më shumë. Dhe çfarë ndodhi? Ishte një seri suksesi,
Shqipëria filloi të përmendej për këtë reformë, por u përmend edhe si vend që ishte më i korruptuari, i cili tani kishte nevojë për reforma të tilla themelore. E kam fjalën që duhet të kemi treguesin ton, pa diskutim që çështja e perceptimit për korrupsionin, për nivelin e korrupsionit është shumë e rëndësishme, por ka dhe disa tregues të tjerë që gjithashtu janë shumë të rëndësishëm. Cilët janë këta tregues të tjerë? Këta tregues të tjerë janë eficienca se si përdoret paraja publike. Në qoftë se do të shikohet reforma që janë bërë. Eficienca dhe transparenca. Absolutisht. Në qoftë se do të shikojmë reformën që është bërë në prokurimin publik për shembull, që sot është 100% elektronik. Do shikohet se paraja publike ose kostoja e të gjithë shpenzimeve publike ka rënë gati 18%, që do të thotë që këto para janë përdorur me efikasitet aty ku ka qenë destinacioni i tyre dhe nuk kanë shkuar në për xhepa zyrtarësh të korruptuar. E para. E dyta, do të shikoja nivelin e investimeve të huaja, që ka pasur një trend, do të thoja, shumë të qëndrueshëm dhe trend në rritje të gjithë këto vite. Do të shikoja performancën ekonomike, do të shikoja rritjen ekonomike të vendit. Dhe shumë e shumë vlerësimet e tjera, vlerësimi i doing business, pra të bërit biznes në Shqipëri, i cili e ka renditur Shqipërinë në vendet e larta, shumë më lartë se sa ka kjo renditje e Transparency International. Dhe edhe ato renditje gjithashtu nga organizata shumë prestigjioze. Po kështu për klimën e biznesit, po kështu për konkurrueshmërinë, që është një tregues tjetër që produktet shqiptare, shërbimet shqiptare, po arrin të bëhen gjithmonë më konkurrues, po arrin të dalin gjithmonë më shumë në tregun e huaj, që do të thotë që janë kostoja që vendoset me këto produkte, se korrupsioni nuk është një term abstrakt. Korrupsioni është një kosto. Nëse ka korrupsion një vend, kjo do të thotë që mbi çdo shërbim, mbi çdo mall ka një vlerë tjetër, që është barra e korrupsionit. Por në rast se produktet e një vendi, në rast se shërbimet e një vendi arrin të jenë më konkurruese, tregon që kostoja ka rënë. Meqense po e përmendni konkurrueshmërinë. Pra duhet ta shikojmë, këtë që duhet të them. Në një tablo më të gjerë. Duhet ta shikojmë një tablo më të gjerë, duhet të shikojmë edhe performancën ekonomike, duhet të shikojmë edhe indikatorë të tjerë shumë të rëndësishëm, nga Banka Botërore, nga OECD-ja, nga institucionet e tjera, dhe sigurisht të reflektojmë, pasi korrupsioni është një e keqe permanente e çdo shoqërie, e çdo qeverisje, dhe nuk ka qeverisje në botë sot, dini ndonjë vend ju, që thuat që është krap, më thonë që nuk ka korrupsion? Zelanda e Re. Absolutisht që ka korrupsion dhe në Zelandë e Re. Po e ka perceptimin zero për nivelin e korrupsionit. Po mund ta ketë perceptimin zero, por ka edhe atje akte korruptive. Dakor, mbetemi ke këto akte tona që e kanë perceptimin më të madh se sa të Zelandës. Konkurrueshmëria e pranoj, keni shumë të drejtë, është një element kyç që e përcakton ecurinë dhe suksesin e tregtisë, të eksporteve, në këtë rast dua t'ju pyes për eksportet. Çfarë mase keni marrë konkretisht? Dhe nëse do të më përmendni rastin e TVSH-s rimbursimit për makineritë, kam përshtypjen që ajo deri diku nuk u pranua nga të gjithë importuesit e makinerive, sepse ju vut një barierë ligjore mbi 50 milion që nuk e përballojnë dot të gjithë, vetëm hidrocentralet mund të sjellin një investim të tillë. Ohoj, tashmë hiqen. Edhe në ato nën vlerën e 50. Ka qenë suksesshme kjo masë që keni marrë? Po sigurisht që kjo është marrë këto kohët e fundit. Dhe sigurisht që gjithë incentivat e tjera janë të suksesshme. Ajo që shikohet edhe në industrinë, për shembull që në fakt e kërkoi këtë lloj mase, në industrinë fason, shikojmë një qëndrueshmëri do të thoja të vërmitarisë, një rritje të eksporteve, një rritje të punësimit, dhe këto janë të gjitha pasojë, do të thoja, e kësaj klime të biznesi, e rritjes së konkurrueshmërisë. Edhe ky sektor ka sfidat e veta, pa diskutim, nuk mund të them. Ka sfida që kanë të bëjnë me ato që cikli i prodhimit të realizohet, të mbyllet në Shqipëri. Që do të thotë që edhe inputet e kësaj industrie, edhe lëndët e para të kësaj industrie, të prodhohen në Shqipëri. Jo që do të thotë që në të ardhme të afërmt, gjithçka do të fillojë si lëndë e parë dhe si produkt përfundimtar të prodhohet në Shqipëri dhe do të krijojë brandin shqiptar. Që është një objektiv shumë i rëndësishëm. Ky biznes, ky sektor, fason konkretisht. Kanë të me punësuar 100.000, ishte surprizë për mua, më shumë se administrata shqiptare.
50% dhe përbën 50% të eksporteve. Si mund ta ndihmoni që të zhvillohen kështu siç thoni, me masa konkrete, ligjore? Po, heqja të TVSH-s, masa tjera, incentiva tjera që ekzistojnë tashmë për këtë lloj biznesi. Për sa i takon gjithashtu edhe incentiva të punësimit që kanë këto biznese. Ajo që duhet bërë në fakt, që të gjitha këto tërësi masash, tërësi incentivash, duke përfshirë edhe heqjen e TVSH-s themi për makineri për këtë sektor. Do të kishte, gjykojmë ne, dhe kjo është një reformë që i takon të ardhmes, do të ishte mirë që kjo të llogaritej për një vend pune të krijuar, dhe këtë e kërkon dhe vetë kjo industri. Që do të thotë që në qoftë se unë do të hap një vend të qëndrueshëm pune, ajo incentiva që unë pres nga qeverisja të jetë X para për shembull. Dhe kështu ajo llogarit shumë më mirë në mënyrë sa vendet pune do të hapen, pasi në fundit në politikat që ka edhe Ministria e Ekonomisë, kjo është shumë parësore, hapja e vendeve të reja të punës. Pse marrëveshja e CEFTA nuk ka prodhuar ndonjë rritje të ndjeshme të tregtisë së Shqipërisë me rajonin, përveç se me Kosovën? Absolutisht që po. Nga keni këtë informacion. Çfarë po bëhet nga analistë të ekonomisë? Çfarë po bëhet për eliminimin e pengesave dhe të barierave që do ta ndihmonin këtë integrim tregtar rajonal? Kur ka filluar CEFTA, ka qenë 3% tregtia e Shqipërisë me vendet e rajonit. Në vitin 2006. Aktualisht është 15%, është rritur 5 herë me gjithë vendet e rajonit. Domethënë ka pasur një impakt shumë të rëndësishëm dhe do vazhdojë të ketë impakt akoma shumë më të rëndësishëm në të ardhmen. Por jo vetëm se si inkurajim i tregtisë midis vendeve të rajonit, por edhe si një marrëveshje rregullatore që nuk lejon devijime nga ose ruan këtë model të tregtisë së lirë në rajon. Jeni të kënaqur? Mund të bëjmë më shumë për të arritur? Asnjëherë nuk jemi të kënaqur. Nuk jeni të kënaqur. Sepse jemi ambicioz për të përmirësuar gjërat. Se duket sikur jam unë më e pakënaqur se ju, që kërkoj më shumë se ç'duhet. Është e natyrshme, pasi ju keni privilegjin që nuk e dini kompleksitetin e kësaj ndërmarrje ose të kësaj sfide. Mos jeni i sigurt për atë se mbase kam informacionin e duhur. Patjetër, por duhet keni edhe këtë informacion që kjo është një ndërmarrje shumë komplekse, një ushtrim shumë kompleks dhe fatmirësisht, ashtu siç e tregoi edhe takimi i fundit që u bë i CEFTA-s që u tregua në Tiranë, trendet janë shumë pozitive dhe unë jam shumë i kënaqur gjithashtu edhe për shtrirjen dhe hapjen e këtij formati të tregtisë lirë edhe me Kosovën. Ka sektor të tjerë prioritar që qeveria shqiptare i mbështet për eksportet, jo vetëm fasonët, po sektor të tjerë. Dhe po bëni ndihmë apo incentiva të mundshme për të ndihmuar ato? Patjetër, përveç incentivave që unë përmenda, për incentivave fiskale, ekzistojnë edhe incentiva të tjera që kanë të bëjnë me promovimin ose me mbështetjen e rritjes së konkurrueshmërisë në kuptimin e know-how, në kuptimin e teknologjisë, në të gjithë paketën e cila ndihmon në rritjen e konkurrueshmërisë, në rritjen e njohjes së brandeve shqiptare në botë, pasi edhe zbulimi i tregut dhe prezenca në treg është një ndërmarrje shumë e rëndësishme dhe një element shumë i rëndësishëm i të gjithë zinxhirit të prodhimit, nga prodhimi pra deri në treg. Do të thoja që të gjitha këto përpjekje duhen parë si të integruara, pasi efektet duhet të realizohen nga tërësia e masave. Sigurisht një masë vepron më shumë, një masë vepron më pak, por ajo që është e rëndësishme në funksion të rritjes së tregtisë, të eksporteve shqiptare, që fatmirësisht ju përmend një herë që janë duke u rritur dhe kanë pasur një trend rritje gjatë gjithë këtyre viteve. Mbi 20% janë rritur në tërësi, domethënë vit pas viti dhe ka qenë 65 në fakt, 5 vite më herët është 50% totalit eksport, për fasonat të paktën. Si shifër? Mirë, pra unë ju thash 5 vitet e fundit, këtu kemi diferencë shifra, ju po thoni janë 15%, po them janë 20%, dakor, ta zgjidhim këtë. E diskutojmë, po pranoj shifrën tuaj. Unë kam të zyrtare që ka Ministria e Ekonomisë dhe e Tregtisë sigurisht. Pra, tërësia e këtyre masave, projektet që ne kemi, për sa i takon rritjes së konkurrueshmërisë, mbështetjes së kompanive, mbështetjes së eksportuesve shqiptar, zbulimit të tregjeve të reja, kanë pasur suksesin e tyre, por unë jam dakord me filozofinë tuaj që duhet bërë më shumë, se çfarë kemi aktualisht nuk mund të jetë diçka që na kënaq. Edhe dy pyetje të fundit përpara se ta mbyllim dhe këtë pjesë të dytë, Ministri Haxhinasto,
Cilët janë sektorët më potencial për Shqipërinë, për të zhvilluar, që ju keni fokusuar vëmendje, legjislacion, që mendoni se Shqipëria duhet të përqendrohet dhe mund të jetë konkurruese në rajon, se kemi parasysh tregu në fundit është një garë dhe të gjithë për atë pjesë të tortës luftojnë. Mendoj se pa diskutim që energjetika është një sektor shumë i rëndësishëm, i cili merr dhe vëmendje shumë të madhe. Unë përmenda ato që po bëhen aktualisht në fushën e ndërtimit të hidrocentraleve, të projekteve të mëdha energjetike, të tapit. Ato që po bëhet në industrinë e hidrokarbureve gjithashtu e vlerësoj si një zhvillim shumë pozitiv. Janë duke u realizuar disa shpime jashtëzakonisht shumë të rëndësishme dhe optimizmi për rezultatin e tyre është shumë i lartë. Shumë shpejt do të kemi lajme shumë të mira nga ky sektor. Është gjithashtu industria minerale, e cila ka nevojë për reforma të thella pa diskutim. Ajo është aktualisht shumë e coptuar, është në shumë duar, duhet standardizuar, duhet konsoliduar, me qëllim që të krijohet dhe mundësi më e madhe për investim dhe për pasurimin e mineralit që nxirret. Po kështu sektor tjetër shumë i rëndësishëm është prodhimi edhe rritja e prodhimit të vendas, duke pasur parasysh të gjitha ato që folëm më lart, por edhe duke sjell, do të thoya, investitorë të ri, duke shfrytzuar ato resurse të jashtëzakonshme që ka vendi në drejtim të edhe të resursit njerëzor, të resursit infrastrukturor që ka, të pozicionimit gjeografik dhe të gjitha avantazheve tjera që ka Shqipëria. Bujqësia është një sektor tjetër, ndosë nuk përgjithësia nuk është në çatinë e Ministrisë së Ekonomisë, por është një sektor me potenciale të jashtëzakonshme për vetë kontributin që jep aktualisht në prodhimin e përgjithshëm dhe sasinë e asaj që ndihmohet nga qeveria. Ndoshta kjo është një çështje për të diskutuar në të ardhmen, ku duhet rritur, besoj dhe mendoj, kontributi, subvencionimi i këtij sektori të rëndësishëm, pavarësisht sukseseve që janë bërë, me qëllim që të arrijmë që të realizojmë, të ndërtojmë një industri agropërpunuese vërtet të standardeve të larta, me qëllim që të balancojmë atë fluks të madh importësh që kemi në këtë industri. Po kështu turizmi, një potencial jashtëzakonshëm zhvillimor për vendin, ka nevojë tashmë të realizohen projekte, rizorte të konkurrues me ato të vendeve fqinj, ka nevojë që ne ta ofrojmë më mirë atë miks të jashtëzakonshëm që kemi për turizmin, që është miksi i turizmit të detit dhe të diellit, e turizmit malor apo dhe atij kulturor, i cili është gjithashtu një resurs i madh për pa diskutim. Megjithatë prap mungojnë emrat e rëndësishëm, nuk dua të përmend emra kompanish, por kemi vetëm një shërbim hotelerie të njohur që njihet botërisht, Sheratoni, ndërkohë që mungojnë Marriott, Holiday Inn apo emrat e tjerë. Ndërkohë që po na ndjekin nga ekrani teleshikues dhe më vjen një tjetër lajm që është në vijim të bisedës sonë, zoti ministër, që po, ne jemi mirë dhe kemi këtë konkurrueshmëri dhe këtë nivel, por IKEA hapet në Selanik, Zara hapet në Podgoricë, asnjë nga këto kompani që janë me emër në tregun botror nuk vinë në Shqipëri. Dhe nëse e masim për tregun, nuk besoj se Podgorica është më e madhe se Shqipëria. Në ndjenin time, edhe Zara, edhe disa nga kompanitë që përmendi ju, kanë interesa dhe janë duke hyrë në tregun shqiptar. Sigurisht që është shumë e rëndësishme që tregu shqiptar mos perceptohet vetëm si tregu brenda kufive të Shqipërisë. Çdo investitor që vjen në Shqipëri duhet të, dhe në fakt ky është fakt në fakt, që e shikon tregun me mundësi zgjerimi të jashtëzakonshme, shikon atë marrëveshjen e CEFTA-s, shikon mundësitë që ai që vendoset në Shqipëri të tregtojë lirshëm dhe në Kosovë, të tregtojë lirshëm edhe në Maqedoni, edhe në Malin e Zi, edhe në vendet e tjera të rajonit. Dhe besoj që kjo është rruga e duhur. Rruga e duhur se si mund t'i ofrohet mundësia për investim këtyre lloj kompanive që sigurisht kanë kërkesa të mëdha për tregun, për fuqinë blerëse e kështu me radhë. Përpara se ta mbyll vërtet këtë blok tani, sepse kam kaluar limitin kohor, çfarë ka ndodhur kur përmendet industrinë minerare? Gjeta një fjalim tuaj në fakt një takim që kishte bërë në muajin gusht, ku kërkoni që të jepej fund abuzimit, të ndalet sobëzimi i sektorit, të rritet standardizimi, të ulen kostot, siguria në punë për punonjësit, për minatorët.
Përpara se më thoni nëse i keni ndjekur, ka ndodhur diçka me këto që keni kërkuar, çfarë ka ndodhur me gjobën e ACR-s? E ka paguar ndaj ministrisë sepse ka pasur një kërkesë nga deputetë opozitës për ditur se çfarë po ndodh me këtë? Deputetët e opozitës jemi përgjigjur në mënyrë institucionale, me shkrim, për sa e takon kësaj çështje, të gjithë marrëdhënien me ACR-n. Fakt është që ACR-ja ka disa detyrime për të realizuar në kuptimin e investimeve në sektorin minerar. Ajo gjobë është parashikuar që të jepe në kompensim të detyrimeve respektive që kishin palët ndaj njëra tjetrës. Është rënë dakord për diçka të tillë. Nëse kjo është ekzekutuar kështu përfundimisht, unë duhet ta kontrolloj, pasi nuk është diçka që me cilën merrem në mënyrë specifike. Por ajo që ju shtroni më të drejtë është që ky sektor ka nevojë për një reformë të thellë. Pasi është e domosdoshme të konsolidohet, pra që të ketë më pak operator në këtë sektor, ka nevojë që këta operator të respektojnë në mënyrë më rigoroze standardet e sigurisë, standardet të tjera të punës, të investimeve, të pasurimit mineralit, pra që ka lidhje të drejtë për drejtë me investimet, me qëllim që kjo industri të bëhet sa më rentabël dhe të krijojë vlerë sa më të lartë për shtetin, për qytetarët shqiptar. Do ta përfundoj këtu këtë pjesë, pasi kur të rikthehem do t'ju pyes edhe në cilësinë e zëvendës kryeministrit, por edhe të ish-ministrit të jashtëm, se do të flas për statusin, për pjesën politike, edhe si zyrtar i Lëvizjes së Risë për Integrim. Pas pak. Jam në një bisedë të drejtë për drejtë me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e ekonomisë, energjetikës dhe tregtisë, çështje për cilat folëm deri tani. Më duke një kënaqur i zonë me punë, zoti Agjenasto. Sigurisht që shumë punë ka dhe jam i kënaqur që përgjithsisht punët në shumë aspekte shkojnë në drejtimin e duhur. Megjithatë jemi në një vit, pothuajse kemi hyrë në fushatë elektorale, një vit elektoral dhe LSI-ja do duhet të përballet me rezultatet që ka arritur në qeverisjen në këto 4 vitet e fundit. Keni një rekord, një track record mirë, ndjeheni si forcë politike? Mendoj se LSI duhet të jetë vërtet e vlerësuar në gjykimin e realizimit të atyre objektiva kryesore për cilat hyrin në koalicion, që kanë të bëjnë pari me lëvizjen e lirë, një arritje shumë e madhe për qytetarët shqiptar, gjithashtu për ruajtjen e stabilitetit të vendit, për përballimin me, do të thoja, me efekte minimale të një krize jashtëzakonisht shumë të rëndë, në cilën përfshi gjithë Europa, përtej Europës, fëmijët tanë dhe vazhdojnë të jenë, në drejtim të shumë politikave në sektor të caktuar, në drejtim të ekonomisë, në drejtim të shërbimeve të caktuara sociale, të shëndetësisë, të arsimit, të mbrojtjes sociale, ku përfaqësuesit e LSI-s kanë dhënë kontributin e tyre, sigurisht në kuadër të qeverisë, dhe kanë kontribuar pozitivisht për realizimin e atyre objektive madhore që ne kemi pasur me hyrjen në qeverisë. Është gjithashtu e rëndësishme që ta theksoj edhe një herë që stabiliteti i qeverisës, përpjekjet e vazhdueshme nga ana e LSI-s për të krijuar një frym normaliteti në një politikë shumë të polarizuar në Shqipëri, janë për të vlerësuar dhe janë kontribut i saj i drejtë për drejtë. Përpjekje që me shumë gjas të hënën në datën 10 do të përfundojnë me një refuzim të tretë të statusit kandidat për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, zoti Agjenasto. Shkoi dëm sakrifica që hyn në bashkëqeverisje me Partinë Demokratike, a bët maksimumin tuaj për ta tensionuar këtë polarizim të politikës, siç ju e përmendën në fakt me të drejtë? Nëse do të bënë ndërsa rezultate nuk kemi. Do të bënë një vlerësim, nëse do të bënë një vlerësim të shpejtë të kontributeve dhe qëndrimeve të LSI-s, të përfaqësuesve të saj, do të shikoni se ka qenë gjithmonë në vendin e duhur
për të kërkuar nga palët kompromis, për të kërkuar nga palët që integrimi i vendit, objektivat, veprimet politike të cilat ishin në funksion të integrimit të vendit, të ishin prevaluese mbi interesat partijake. Qartë, por nuk ja dolet dot. Nuk qëlluan, nuk janë të tilla. Sigurisht, Jemi në pranë të një dështimi të tretë, duke pasur parasysh peshën specifike që ne kemi në qeverisje, duke pasur parasysh peshën që ne kemi në parlament. Kjo është një thirrje ndoshta që zgjedhja e ardhshme LSI duhet të mbështetur më shumë me qëllim që politika saj konstruktive të jetë sa më dominuese dhe sa më, do të thoja, kontribuese në drejtim të integrimit të vendit. Edhe në fakt doja të përfitoj edhe rastin si ish ministër i jashtëm, diplomat karriere. A është vërtet e turpshme të mos marrë statusin për 3 vjet radhazi në një vend si ky yni që është antar i NATO-s dhe që integrimin evropian e ka retorikën më të rëndësishme, fjalën më të përdorur, të paktën në këto 20 vitet e fundit? Do të thoja që ky status të vit duhet ishte marrë pa diskutim. Nëse do të ishte realizuar ajo që unë sapo përmenda, që përgjegjësiria politike e integrimit, detyrimi ndaj qytetarëve shqiptar, pasi ky është detyrimi madhor ndaj qytetarëve shqiptar. Detyrimi nuk janë ligjet, zoti ministër. Detyrimi janë zbatimi i tyre. Apo jo? Ky është një aspekt i asaj që jam duke thënë. Po së pari, se qytetarët duhet të rregullohet jeta së brendshme, pastaj të rregullohet edhe humori në Bruksel i zyrtarëve të vërtet. Nëse ka një kritik të vazhdueshme, është pikërisht për mënyrën se si zhvillohet politika në Shqipëri. Se si bllokohen ligjet për çështje që nuk janë relevante për procesin e integrimit. Po, kjo është për çështje të cilat janë interes i politikës së ditës dhe interes i mirëfillt partijak. Po ka edhe një pikë tjetër, luftën kundër korrupsionit, shenja konkrete, masa konkrete, shifra të dhëna për implementimin e ligjeve dhe luftën kundër korrupsionit. Për këtë, duket se qeveria, majoranca gjithmonë përmend ligjet e pamiratuara, por nuk flet për këtë pjesë të dytë të rekomandimit të Brukselit. Dhe për këtë besoj nuk e ka fajin opozita. Ju duhet kuptoni, dhe besoj se e kuptoni shumë mirë, ashtu siç e kuptojnë të gjithë teleshikuesit, që integrimi i vendit nuk është një garë ose një kompeticion midis partive apo forcave caktuara politike. Integrimi i vendit është një përpjekje e përbashkët kombëtare për të arritur një standard. Dhe sigurisht që gjithkush, edhe qytetari, me aktivitetin e tij civil, ka pjesëmarrje në këtë proces. Kështu që nuk mundet të jetë integrimi i vendit një platformë ose një ring apo një kompeticion, një sken ku bëhet vlerësimi se ti u tregove konstruktiv, ti nuk u tregove konstruktiv. Në fund, në analizë finale, është vendi që penalizohet ose shkon përpara. Ky është koncepti që duhet pasur nga të gjithë politikanët, nga të gjithë faktorët politik, por edhe ato civil në Shqipëri. Apo reflekton majoranca për atë luftë kundër korrupsionit që Brukseli nuk po e shikon të realizohet? Brukseli, sigurisht, nëse shikojmë progres raportet, nëse shikojmë kërkesat e tij për planin e veprimit, për të arritur tek statusi i vendit kandidat, shikojmë që ka një njohje të dinamikave shumë pozitive në luftën kundër korrupsionit. E thash më përpara, e përsëri. Lufta kundër korrupsionit është një luftë permanente e çdo shoqërie, e çdo qeverisje. Është e domosdoshme që të kuptohet që kjo nganjëherë është e matshme në kuptimin e rezultateve. Unë ju përmenda disa shifra shumë konkrete se si ka ndikuar lufta kundër korrupsionit. Ju përmenda efikasitetin në shpenzimin e parave publike, ku në fakt është vendi më problematik korruptiv, kur parat publike përdoren, ose pushteti i caktuar, pushteti, një zyrë e caktuar, përdoret për përfitime personale, ose për keq përdorimin e parave publike. Rastet tilla që janë të kuantifikuara, kanë treguar sasior, por dhe rastet e perceptimit tregojnë që ka një dinamik pozitive. Kjo është e sankcionuar shumë qartë
në të gjithë dokumentat e marrëdhënies sonë me Bashkimin Evropian, me Këshillin Evropian, por ajo mbetet një përpjekje permanente e çdo shoqërie, e çdo qeverisje, e çdo qytetari, sepse nuk mund të ketë fitore mbi korrupsionin, nuk mund të ketë sukses në luftën kundër korrupsionit nëse nuk është presioni pozitiv i vazhdueshëm i shoqërisë civile, i çdo qytetari për të denoncuar, për të mbajtur një qëndrim kritik ndaj akteve korruptive. Çfarë do të thotë një mosmarrje e statusit këtë vit, zoti ministër? Nuk po flas për 3 herë refuzime, po çfarë thotë edhe në aspektin kohor? Një mik i Shqipërisë, Xhanfra Kofini, tha kur ishte për festimet e 100 vjetorit në Tiranë, se nëse nuk e merrni këtë vit, siç gjasat nuk duken në fakt të përfundojnë pozitive, humbisni 2 vjet për statusin. Flasim ende për statusin, jo për hapjen e negociatave. Për atë pjesë të publikut që na e kupton ndryshimin. Përveç se po humbasim kohë, çfarë tjetër humb Shqipëria me mosmarrjen e statusit? Shqipëria humb edhe mundësinë për të filluar, për të përfituar nga fondet IPA, sigurisht me një strukturë të re që janë fondet strukturore, që sigurisht nuk është as pak pozitive për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Por sigurisht unë vlerën kjo është një gjë për të vlerësuar pastaj. Për shkak të zgjedhjeve, janafatet e samiteve kështu me radhë. Viti i ardhshëm ka dinamika të caktuara në Bashkimin Evropian. 2014 është viti i buxhetit evropian që duhet rishikuar shumë gjëra, mënyra si do financohet edhe procese si ai i zgjerimit. Kështu që problematika mund të jetë komplekse. Ajo që vlerësoj më shumë se sa mungesa e fondeve ose prezenca e fondeve IPA apo projekteve të vazhdueshme që gjithsesi ato ekzistojnë aktualisht. Por marrja e statusit vendit kandidat krijon pa diskutim një marrëdhënie krejtësisht tjetër me Bashkimin Evropian. Më e rëndësishme për mua është ajo që ne diskutuam, që pa mundësia e kuptimit të një kërkese kaq supreme që ka qytetari shqiptar, që nuk do ta di për interesin partijak të kujtdo force politike, por do të shikoj që qeverisja e vendos interesin e këtij qytetari si objektivin më suprem, objektivin më të rëndësishëm. Dhe kjo për mua është ajo që krijon shqetësim. Do pres LSI-ja që të jetë qytetari ta bëjë reflektim në zgjedhjet e qershorit apo mund të marrë ndonjë qendrim për të dalë nga koalicioni qeveritar përpara, meqense nuk arriti objektivin e saj integrimin evropian? Sigurisht që integrimi evropian është një proces i gjatë, një proces i cili nuk ka vetëm data, por mbi të gjitha ka në thelbin e tij arritjen e disa standardeve. Dhe një nga këto standarde themelore është politikbërja. Mënyra si bëhet politik, ne nëse ju kujtohet, në momentin më kritik, më të acaruar të klimës politike në Shqipëri, dole me një propozim për paktin për integrimin. Në mënyrë të vazhdueshme, më pas kemi kërkuar që palët të ulen për të diskutuar për çështje të caktuara. Kemi qenë mjaft kritik ndaj bojkotit të parlamentit nga opozita. Kemi qenë mjaft kritik për përzierjen e miratimit të 3 ligjeve me një çështje siç ishte ajo e Fierit. Kemi thirrur në mënyrë të vazhdueshme për domosdoshmërinë e përsërisë për herë të tretë e vendosjes së gjithçka që kërkon procesi i integrimit si prevaluese mbi interesat partijake. Dhe sigurisht këtë pozicion do ta mbajmë, jo vetëm në aspektin politik, por edhe në aspektin e veprimit konkret, qoftë në ekzekutiv, ku LSI ka përfaqësuesit e saj, ashtu edhe në aspektet të tjera të qeverisjes. Më do të shkojmë në bllokun e fundit publicitar dhe do të rikthehem pasi dua qëndrimin tuaj, opinionin tuaj në lidhje me një tjetër frym apo tone që kemi filluar të përdorim nëse na çojnë në trenin e integrimit apo na çojnë nga treni i nacionalizmit. E kam fjalën për deklarantat nacionaliste të kryeministrit të ditëve të fundit. Pas pak.
I më rikthyer drejt për drejt në minutat e fundit zoti ministër, ndjes po ndoshta ju nxitoj pak, por do doja të kisha përgjigje për disa çështje të nxehta të këtyre ditëve, të nxehta edhe për nga toni, artikulimi, por edhe përmbajtja që kanë. Bashkim kombëtar, një prioritet për kryeministrin Berisha, deklarata që kanë shqetësuar, në fakt, deklarata për Shqipërinë etnike që kanë shqetësuar partnerët tanë si në Washington, por edhe në Bruksel, majsa e kanë bërë publike edhe në deklarimet e tyre në media ditët e fundit. A ka ndryshuar diçka në sjelljen zyrtare të Tiranës në lidhje me vendet e tjera të rajonit? Apo flasim për ndryshim kufish? Unë nuk besoj se po flasim për ndryshim kufish. Unë shikoj me shumë kënaqësi që në festimet e këtij 100 vjetori shqiptarët ishin më të bashkuar se kurrë. Ata lëvizën lirshëm në të gjithë hapësirën shqiptare, festuan me shumë entuziazëm, me flamujt e tyre kombëtar në disa nga kryeqytetet e rajonit, në Tiranë, në Shkup, në Prishtinë, festuan edhe shqiptarët e Malit Zi, festuan edhe shqiptarët e Preshevës, festuan edhe shqiptarët kudo ku ishin. Pra, shqiptarët po tregojnë çdo ditë më shumë se lidhjet e tyre midis gjithë botës shqiptare, pra integrimi i gjithë botës shqiptare është një proces i pandalshëm, një proces i cili motivohet edhe nga një objektiv i madh kombëtar që kanë të gjithë ata kudo ku ndodhen, që është integrimi në Europë. Dhe në këtë proces integrues, ata kanë realizuar shumë nga ëndrat e tyre, kanë realizuar një objektiv të madh historik dhe besoj që sa më shumë që ata kontribojnë si populli më konstruktiv, më paqësor që ka rajoni i Ballkanit, sa më shumë që ata kontribojnë pikërisht pra për bashkimin me Europën, aq më shumë ata realizojnë idealin ton kombëtar që është bashkimi i shqiptarëve. Po në fakt deklaratat për bashkimin e shqiptarëve ju si shikoni? Bashkim ekonomik, bashkim njerëzor, bashkim territorial, për çfarë bashkimi janë këto deklarata? Para të gjithash është bashkimi në objektivin e tyre historik, që ata të jenë të lirshëm, të shkojnë tek njëri tjetri, të jetojnë ku të duan në hapësirën shqiptare, në botën shqiptare, që ata të integrojnë ekonomitë, që të punojnë njësoj si në Tiranë, si në Prishtinë, si në Shkup, si kudo tjetër në rajon, që shkëmbimi tregtia e tyre të jetë pa kufizime, të jetë pa kufizime infrastrukturore. Kemi vepra të mëdha, siç është rruga e Kombit. Do të bëhen atyra akoma më të mëdha. Të kenë të mundshme që ekonomitë të jenë të integruara krejtësisht, që të prodhohen më mirë produktet bujqësore në Kosovë, se ky është profili i ekonomisë atje. Dhe fakti është që produktet bujqësore janë shumë të suksesshme në tregun shqiptar. Dhe produktet industriale të Shqipërisë të tregtohen shumë lirshëm në Kosovë. Pra ekonomitë tona të integrohen dhe të bëhen komplementare me njëra tjetrën. Atë pse u shqetësua Greqia dhe Maqedonia pas deklaratës së kryeministrit se 100 vite më herët Ismail Qemali e shpalli pavarësinë nga Preveza në Preshev, nga Shkupi në Podgorica? Unë nuk mund të komentoj mbi komentet që kanë bërë të tjerët. Unë mund të flas për vizionin tim, mund të flas për vizionin që kanë shqiptarët dhe besoj se ata do të vazhdojnë të jenë e përsëris kombi më paqësor, kombi më konstruktiv, më paqëdashës i rajonit dhe gjithashtu asistuesi më i madh i rajonit për europianizimin e tij, për përqafimin e vlerave të Europës. Po, a na rrezikojnë këto deklarata, kjo retorik nacionaliste, atë rol që ne kemi pasur, atë vlerësim që ka marrë gjithmonë Tirana zyrtare si faktor stabiliteti për rajonin? Nuk besoj se nga Tirana zyrtare apo nga shqiptarët e Maqedonisë apo nga Prishtina mund të vinë deklarata kërcënuese për asnjë kombë të rajonit. Prej tyre vinë vetëm konstruktivitet, mesazhe paqe, mesazhe të cilat i shërbejnë jo vetëm botës shqiptare, por i shërbejnë e përsëris të gjithë kombeve të tjera që jetojnë në Ballkan. Atëherë pse duhet bënte thirrje përfaqësuesi i Departamentit Amerikan të Shtetit që të kemi kujdes me tonët dhe me frymën nacionaliste, sidomos në këto kushte kur po presim të integrohemi
në Bashkimin Evropian, pavarësisht vonesave që kemi dhe këtij refuzimit të tretë që duket se do të ndodhë. Dhe duket sikur ka të gjitha vendet sa më shumë janë larguar integrimit evropian, kanë marrë një rrugë tjetër atë nacionaliste që jo vetëm nuk i kanë ndihmuar në synimin e tyre për të integruar në Bashkimin Evropian, por i ka penguar. Besoj se fryma që dominon në botën shqiptare është ajo patriotike, që ka një diferencë shumë të madhe me atë nacionaliste. Pasi patriotizmi, që është, do thoja, një vlerë, një virtyt shumë i qëndrueshëm në konstitucionin e shqiptarëve, është ai që respekton vetveten, por respekton edhe çdo qytetar tjetër. Dhe këtë e kanë treguar shqiptarët në shekuj, gjatë historisë mira veçare të shqiptarëve. Ata kanë qenë patriot, kanë dashur vendin e tyre, kanë dashur veten e tyre dhe kanë qenë gjithashtu edhe respektues të mëdhej të fëmijëve, të gjithkujt që kanë pasur në kufit e tyre. Dhe ndryshe nga nacionalizmi, i cili përjashton të tjerët, i përjashton dhe nuk i shikon si bashkëudhëtar, dhe një projekti shumë të rëndësishëm që ka rajoni jonë, që është europeanizimi i tij. Në këtë projekt e përsëris dhe kam kënaqësi ta përsëris për herë të tretë, shqiptarët janë forca më konstruktive, më vizionare, më paqëdasëse, më patriote që ka sot Ballkani. A jeni dakord se ka albanofobi në rajon ndaj shqiptarëve? Unë mendoj që ka pasur gjithmonë, do të ketë edhe në të ardhmen, sepse shqiptarët në këto vitet e fundit kanë arritur një objektiv shumë të madh kombëtar, që të integrohen mes tyre. Nuk është menduar, të themi 2 dekada më përpara, se mund të ndodhë ajo që ndodhi në këtë 100 vjetor, në festimin e 100 vjetorit, që kudo të ngrihej flamuri shqiptar, kudo në botën shqiptare, të shkonin udhëheqësit e secilit nga shtetet, të shkonin qytetarët e secilit nga shtetet dhe të festonin së bashku. Me këtë lirshmëri, me këtë kënaqësi edhe me këtë vizion për të ardhmen, me këtë optimizëm për të ardhmen. Nuk shikoni asnjë shqetësim të deklaratat e liderit të majorancës përse takon Bashkimit Kombëtar, me sa shoh? E shikoni më shumë si lëvizje patriotike? Unë e di se... Apo e lidhni me fushatën elektorale? Unë e di se ku po shkojnë shqiptarët, pasi shoh historinë e tyre, shoh përpjekjet, sakrificat e jashtëzakonshme të tyre, shoh konstitucionin e tyre dhe tonin, sigurisht, dhe e di se sa pro-europian janë ata, sa vizionar janë ata, sa të zgjuar janë ata për mos rënë pre devijimeve të momentit, por e thash që objektivin e tyre ata do të realizojnë në mënyrën më të suksesshme. Pyetja e fundit, si ju duket projekti i shpallur nga kryeministri për dhënien e shtetësisë shqiptare të gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë në mbar botën? Përfshi edhe shqiptarët e Kosovës, janë dyndur tashmë në përdyert e ambasadës sonë atje, apo shqiptarët të Maqedonisë, të Malezie, kështu me radhë. Na rrezikon kjo projektin tonë evropian? Ka një rast ngjashëm, ka ndodhur me Rumaninë në 2001-shin, kur Brukseli ka kërkuar të ndërpriste dhënien e shtetësisë moldavëve. Mund të na rrezikojë kjo rikthimin e vizave? Nëse ka pasur raste të tjera, po diskutojmë me vende të tjera, të cilat edhe Hungaria ka pasur një vendim të tillë. Unë do ta shikoja si një shprehje shumë të qartë të integrimit të gjithë botës shqiptare, do ja shikoja si një vullnet shumë të mirë që konsolidon shqiptarinë dhe nga shqiptaria, kudo qoftë ajo, Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, Malezi, në Serbi, në Greqi, në Itali, kudo ku ndodhen shqiptar, nuk i ka bërë kërkujt dëm, përkundrazi, i ka bërë vetëm kontribut, ka sjellë vetëm kontribut për ato shtete dhe progres më tejshëm. Dhe nuk shikoni që mund të krijojë problem në aspektin sigurisht që duhet parë në aspektin e realizimit praktik të tij, por thelbi i tij mendoj se është më shumë pikërisht reflektim i atij idealit madh që kanë shqiptarët për bashkim, për integrim, për progres. Dhe progres sigurisht duke shkuar drejt Europës. Faleminderit, Ministre Haxhinasto, për këto mendime që ndat dhe për këtë progres që do doja ta mbyllim me këtë shpresë. Në fakt, edhe pse për fat keq duket se do ta mbyllim 2012-ën,
pa ndonjë progres të madh dhe pa statusin e Bashkimit Evropian. Faleminderit që ishit sonte. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju për vëmendjen, nderuar televizionistë. Natë mirë. Ky program mundësohet nga Vodafone.